Baba rahmetlia sa mirë e ke. Ai një lodh djalë qysheni, ai një Unë e mirë. kam bua babës, pa. Rap rap altin pi dinam ka met. Me po me vles të vorë, me thonë t'ja dho dy dinar, ajtë kalke. Ah, Veç unë e kam A, bua a babës. keni pare me veti, sa m'ja kallzu paret, njerë. Ja, Sa ma kushtë? me kartela, se di unë. me kartela. Po, e, Yani baba i nxërr kepi ma haroma, s'ka dole, qëre. Që be djalem se s'po shoh mirë, rap të nxërke. Që ato pe marhamës ja kish pa marrë dikuj ma herë, ta marrë. E nxërke, Baba për të ke shumë jep ke zëra. Ve, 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 ve. si ka marushe, me nxërr nxërke një herë. I vogël e mu, me nxërr ka pas nxjerr, me pushk. Një kilo e gjysë dukat, që të herë që e vroni ka pas marrë. Parku, pas të duke. Ka kalla blakë në? Jo, jo, është një djallë punëtor. Po do të do ka një farë klyshi të usill ai. Djem. Ka ka i klyshi të usill. Një herë. Ti je si gjithë të dera. Unë po i pare, ha? Ti jeni pare. Jashar, ti jeni djathtë. Veç pjove masë dhe po në Hollander. Po. Ndere dhe kjo të në kështë... S'kem shumë po punojmë. Se s'dalim sa. Edhe shoh sa hatin. Gëm. Për 60 sekonda me kryna. Jo, shpejt do të më shku. Shpejt, prit ne. Son pikë ditës edhe ka njerëz rrugës shumë. I ngëm unë. Edhe unë e musha. Kontrollone, kontrollone, kontrollone. Po e mushta. A, në është i në cillë. Unë së është është i mrapa. Ej, ngëmni. Tash si të mshelet semafori ky kryesori. Po. Si të mshelet semafori po dali me njerë që ka pak kjera, dhe? Shumë mirë. Tash a nisë mu me më kap panik. Ma bre. Pa ja nis, si ta para, si të hi, ku të hi, ma ne i shlirona kejtë. O, puna marë. Një iPhone po mbin me ndru, ka një farë problemi. Se në shëri dirën këmëra? Zhak. Mos pritani qëta iPhone-a, qa ka telefona, pa panik, mos e bëni të madhe këtë punë. Shpejt, shpejt, es një qonë. Es për iPhone-a që ti shpejt, mos bëj. O, të gjallë, shpejt, es shpejt. Kinez. Që ka marrë kinez, bu? Një qonë, shpejt, ka, shpejt, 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 kapi, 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 kapi. Mushe, qa ashtu? Mushe qonë, mushe, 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 mushe. Edhe ma shpejt, se s'kem kohë. Mushe! Ma shpejt. Fal, a paguni me kartelio? Po, a? Shumë. Që të marrë telefonin, që që të ta shku një ftyrë. Mos e trek shtatë. Me kartel po Uje, po. Jashar. Jashar, uje aty. Me kartela paguni? Po. Po, shumë mirë. Tash i pagujmë këtë po tani. Sa iPhone-a, shteni iPhone-a. Okej. Shteni këtu. Sa. Kinezi, i fillap ti atje të vjen me shik. Shuj, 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 pastaj. Veç pa shpejt, pa mos shuj. Vet diçka bën do. Shuj dikush, shuj dikush. Çavo! Çavo! Njoni po të me bleni iPhone e 4. 400 euro. 400. 400, ama i të. Me iPhone. iPhone, iPhone, iPhone. Gjë shpejt. Shpejt, shpejt. E 4 vlla, po. S'ka problem. Për funit, edhe majsh tash. Ah, çfarë? Okej. Ha. 400 marja. Në la po. 400 euro. A po keni punë? Punë po keni, ha? Ka A i kam ka qit me? Mos ishte, mos ishte. Sa ka lidhe, e punë. Ai, kështu, gjenë të mirë, ka ki shumë, sjellshëm. Hajde, hajde. Bëhet shefi, Ja, po, ma, po, dena, se s'kem po. se s'keni robe? S'keni vëre? A pe dën, dën vonë, a porët? A me gjujta, qa? A mi ju plagosa, a pe që ti paret? Qa? Na llovi pak me ndonjë Sa pi do? në 50 euro. 50 euro, a? A pi do tima, a kështu qysh pi do? Qysh du? Qysh du? Ta prish i tyre, ma gatë. Hajde, shumë me të mira kalofshi, fllade Ishte pasi këtu. kënaqësi, faleminderit shumë. Tona Në tjera, se ta? për fëmijët i marrën dy që se në po shumë. Bebe, fëmijë. Kanë qef me lujt. Fala i bëni shefit, a o shefi kënej? Jo, sa është. I bëni të fala shumë, e me të mira, a mos u mërzit. O, policia. Po, doj, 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 doj. Policia, policia! Policia! Poshtë, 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 poshtë. Çfarë poshtë? A me poshtë! A me poshtë, poshtë! Atë çdo! Atë çdo! Turp të keni. Ju s'meritoni mu trajtua si njerëz. As se nuk jeni njerëz. Pra në qoftë se jam unë e gjallë, ju do të kalbeni në burg. Si ju je marre. Qyre, qyre veprat e juja. Kemi mos fry këtu, se dhe frymën ta nali. Vidhni nëpër Evropë, vidhni, ndoshta edhe Kanada, po po vini në Kosovë, te një popull i vujtur e i varfër. Çfarë ftyre po i qitni Kosovës? Çfarë ftyre po i qitni Kosovës? Do të, ju po e hupni imazhin Kosovës. Qe, qe veprat e juja, kriminel, vrasës, hajna, Se hap gojën se ta shkry gojën të të vesh. Por nuk e kam atë forcë. Po kam forcën e ligjit, që mbi ligjin s'është askush. Shkojmë me shqiptimin e dënimit. Ë Jahir Goshi, Spania. Çon kom. Dënohesh me heqje lirie, 20 vjet burg, burg të rëndë, në qeli. Ulu! Shaban Goshi, Vizë, Shpania. Qërkom! Ma shpejt, mos gjen mërzi, mos prek gjo me durë. Drejtohu! Shaban Gashi, Vizë, Shpania, dënohesh me 22 vjet heqje lirie, burg të rëndë, në qeli. Ulu! Shkojmë. Jashar Gashi, Vizë, Shpania. Ti Jashar, Dënohesh 24 vjet heqje lirie, burg të rëndë. Ulu! Po veç të mlena konë dhe... Qëtë si as një fjalë, as një fjalë. Shiko kush është? Një moment, madje mu po më duket pak. Po kështu e ka parapa prokurori, përndryshe, do t'ju kisha kalb në burg. Po vallahi të blejnë. Asni qetësi, kështu është dasht para advokatit, po s'kini të drejtë, s'kini drejtë mo, as në advokat, as, madje, as djenë s'kini drejtë me pa ju, nuk meritoni. Për mu ishte pak. Mirë ko. Po e turpnoni shtetin tonë. S'kemi drejtë as me shku me blej. As një fjalë. Zoti gjykatës, me leje? Urdhno? Hm. Alo. Je, as nuk diskutohet për... Oh, ho, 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 ho. Me juve po flas, aha. Po, shiqo. Në rregull është, në rregull. E, për miqtë e vjetër gjithmonë ka. Gjithmonë ka çare, gjithmonë ka ilaç. Po si gjithmonë, bashkë do të jemi. Natyrisht. Në rregull është, punë e kryer. Merre. Merre këta. Idiota! Dëgjoni djem. Qenkeni me fat. Se për mua dhe nga e që ju meritoni, ju do të kalbshit në burg. Por, sa po mora një lajm të mirë. Një gëzim e s'duhet me e prish gëzimin vetit. Po ju lë të lirë. Shëno. Liroheni me kusht. Dhe dëgjoni, kjo le të jetë hera e parë. O e dyta. Po ju zunë edhe një herë, për të tretën herë. Besoni se nuk do të jem kaq zemërbutë. Kuptuat? Jeni të lirë. Kurve, hera e parë e dyta le të jetë kjo. Për cilën?